Ahona e kush ja çollon për çto se për motin se seriozisht. Që 2 muaj, që 2 muaj e 2 javë. Sot do të kur më ja çollu. E sa do të thon çat ka ndodhur ti kur histori dik vetë ka ndodhur më të ndru komandanta çdo javë. Kjo kam komandanti ke pas për 60 ditë. Tash do ka ndru një herë gani tash e ki lumbardhën. U ndru. Se ken as komandanta gani. Ja tash ki lumbardhën komandanta që ka dhën kuha ç'është. Është jo. Se po më intereson. Veç kalzona që ja qëllon të gjithë mund. Malem. Asa të e paluqim. Ma, shipe, me ty mos. Me ty mos. Veç t'injorem, shipe. Veç t'injorem, shipe, mos mirem. Shipe, shky me drita. Ti me shke me t'ju arsu e tu këtyn e dy, me që shkam t'ju arsu e tu neve. Lumbardi se... Shko shky me drita. Vashdo me njore ljoja, na që i dina ljoja. Shky me drita edhe këshyri i rizi pak. Mare bleranda në dhe shky me drita. Ai se s'ka meti të zonë me qyrizë. E, më shipe, i thëjshë olë, ashtu, ashtu, më shipe. S'ka meti atër vetë yzit me qyrizë, oj shipe. Dhe shumë gjumë, kero në gjumë të se këta ka gjumë vetë pare që më ka të në qëriti me lumbardin, e. A ne, as ku met, që ishte a kryë e sure, o është që i për të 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 Je burë shok, je burë. Tu ka rritë menja, tu ka rritë menja, po do për vetja, gjithë shka po do për vetja. Je burë, ma vedem për burë, folë të mamë, se burë atë të lasin. Se anajt për qatë e vetë dhe rrinë, alo. Burë të lasin, qofin sy, edhe të flasin. Po t'i s'gudzon me qyrë sy. Kë, po t'i s'gudzon me qyrë sy. Si mund gudzon me ta sy, kur t'ja je... Oj, trastare. Oj, shqipe, sejna. Oj, trastare. Oj, trastare. Trastare, dhjetë. U duk dhjetë që... U duk dhjetë që... Si t'ka me do të shprejnë e mija, oj, shqipe. Komedi për ndodhin këta. O, njeri që bëmë dhe rrashë. Janë komedi. O, njeri që... O, si të ajo t'al ditë të në O person që janë ngullë njerëz në mas shpinë. Ndinë dhe me më shpjegu tratinë. O daksi me folë me këtë. Tore, numër në e njëspe. Mas 70 dite... Mas 70 dite dhëtë e vërteta jote. Rana të tuë atë dojë. Njënë mirë që rojë. Ty bona be. Pasha ty e shqipe. Se se baj be ty, se baj be rajqë. Se ty të kam shoshet gusht edhe one. Kër dalja është kam orë tiron. Kam orë tiron. Unë ty që kam shoshet matë mire. Unë e kum gjithë një motër këtë mrena. Pasha ty e shqipe. Unë e zdi që më bërë për ty. Po. Feli minera së shumë. Kisë. Komandante këti në për. A i punë vje mirë që tërë qërë, ja, pisi që pa... Ka da vishë pa, mësë e prishë që ka dolga një, ja. Ari shka, ti kërë shikon të hikë. Dë javë të fundë, tri javë të fundë kërë shikon të hikë, pisi që i shukë. Dolga një tërë qërë, ja, ti paske pos depresion në re. Normal, se menon që... Paske pos depresion, kërë shikon të hikë për ganijës. Kërë shikon të hikë për ganijës. Qështë dëmi menu do sanët, ja. E, api anë nëzaj Që të eksperiencë në që e ki post, eksperiencën që e pas ke post, a performante, s'po të vyka heqë. Jeta pra vazhdoj. Kujtimet në avin pas. Basha shqipën, basha shqipën dalë jashtë me pitë cigarës. Pjellon me ndimet, vazhdoj. Ako mund si mësme përmen atë person të lutëm së smanin për to? Këtë i sotanit e, pëse për ndryshane. Pëse për ndryshane e kështë. Nuk është ndryshem. Jo, ndryshem. Nuk është ndryshem kjo. Nuk është ndryshem. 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 E, Blerando, Blerando, si e të janë ti? Prej momenti që e poshë videon e Blerando, sve Shqipën, unë e poshë...